Profesora vetare, profesor doktorare, e, me gjashtë diploma jete. Ça thot ky, e? A jeni terezi, e? U me çantën 100.000 euro mbaja të lagje Kastriot me birra e me verë, te bilardoa? Çfarë i bën Gucit se ju mori audiencën? Ja, shu ça thot ky? Tezja e lungës. Unë them e marr basketbolliste në dhomë tani, direkt çoni një avion ju. Për zotin lart thot rregulla. Na del tani. Prita e gjim të beturinën Allah. E hoqa unë o. Qa bëri Durhau, ore? E hoqa unë. O kush o qa bëri ky Durhau? Prit që ta shikoj që këtë Durhau. Prit, pse e bllokove, o vlla? Pse e bllokove, vlla, prit. Po Durhau, po fliste keq andej Durhau për muare? Ore, po shante andej. Qa thua, vlla? Po më shante andej muare? Barboni? Ua, qa thua, vlla? Rri mirë se po shante. E kam me screenshot. Qa thua, vlla? Ue, sa falso paska këtu, o vlla. Edhe Durrsaku, e? Qa intrigant është këtu, o vlla. Po në njëherë të shante nga babalja, e? Leka Kulo Santiago. Qa o Klej nis. E, qa bëhet kështu, o vlla? Lajka, lajka të esa, çuna goca. E, Ani tap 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 grupi dhe share. Andej, Hap qa koka. bëni ju si pesene. Mu hap koka. Lunga që 17 vjeç ka bërë Vinta TikTok, e kam bërë TikTokun personal e kam bërë. O, Kena për i krejt live. Tap tap tap. Kena për dy. Prite, prit, mos e ikë. Hajde njëra, s'krejt për dy të esa, kena në kartel këtu, more. Ja ky mbeturinë e tjetër. Për dy. I që Kena ka në kartel mbeturinë. këtu, o grupi. Kena në një kartel. Një avion do esa. Lajka, lajka, njerëz të esa, gjithë bashkë. Tap tap tap. Nisha faleminderit për likes. Miri, faleminderit për likes. Hulku, faleminderit. Batistuta. Faleminderit vlla. Hajde çuna goca, krejt bashkë të esa. Krejt like, like dhe share. Jam për shumë. Po Esa, e di qa po kuptoj një gjë nga TikToku tjetër e kuptova sot. Këta që shajnë Kozakun, e di qa po kuptoj që Kozaku po ta vesh resh më i mirë nga këta tjerët. Se i kanë vëre nuk sulmon njerëzit. Janë ca barbona TikToku këtu tjerë, bëjnë si njesha sikur e kanë personal tyre në TikTokun. Po. Ndërsa Kozaku i ka vëre nuk shan. A jam gabim. Shanë, shanë. E çuna? Po Detroit, jo, sot jam rregull, vlla. Kam internet, vlla. E sha kanë kot Kozakun këta, vlla. Paska më të keq se Kozaku, këta tjetër janë më intriganta. Ore, a kemi internet, vlla? Ua, iku interneti prap, vlla. Kozaku nuk dihet o çuna, nuk shan njeri, vlla. Këta tjerët e kanë bërë personal TikTokun, i keni vënë re ju? Janë intriganta. Ndërsa Kozaku kanë vëre unë nuk ndalon, nuk gacmon kush. Po ti vesh re. O Alti Myrta, falenderit o vlla. S'ne këta vlla, unë s'kuptoj një gjë tani babalja s'ne doli në këtë lloj teme, se kuptoj unë. Ku e ka hallin babalja? Do me mul muti shoku? S'ne unë ngresh mua tjere. S'ne ti mua, a jem tereziti apo jore? Lunga shpërtheu që në Fier re, me, me videon e rrugës atje. S'ne ti mua babale. S'ne të ngresh mua ti, a jem të e ziti vlla. Na dole ti me profesorin që t'u luta unë ty. Ç'ne ti të murësh mua re. A jem të e ziti vlla. Do fam nga mua ti re. Mika e shokun a lera atë, mos ta bëj trika këtu. Tjetër filma, filma bëj vetun. E, po na shante ky tjetri e vlla. Po na doli tani pas ka ngrit babalja mua. S'le ti mua vlla. S'le ti atje nga jetë ti atje do më gresh mua. Rri e vlla. Unë të uroj sa më shpejt dalësh se je në hall. Je në hall atje brenda ku je të rujt zoti dalësh sa më shpejt vlla. S'le ti unë këtë ta uroj. S'le ti nga atje nga brenda do të ngresh mua, unë jam mes Kolumbisë, Republikë Domenikane, ti më thua mua më ngrite ti mua. Jo ça është, a jem terezi e vlla. Po i ngrita unë, thotë ai. Unë në Republikë Domenikane 700 veta Cartagena, ngrite ti mua nga atje nga Biruca. Ça thot ky vlla, e terezi ti vlla. Ça nxjerr ti atje një dhomë është, s'ke, s'ke ça, ça do më gresh mua ti atje vlla. Ti s'ke gjë për të dhënë për njerëzit. Lunga ka gjëra plot për të dhënë. Gjëra të bukura. Ça i s'di ça thot vlla, e terezi ti vlla. Ngrite ti mua atje nga dhomë e burgut, S'ne vlla, ti ça ngritje më bëre mua ti vlla. Ti unë po të ngre ty vlla. Ti more mua te Pablo Escobari. Po sa të bëri për kafe? Jo re, pse vras shumë mendjen unë e çuna, unë po flas. Sa të vras. Oj të ngrita unë thot. Do sulmojsh nga min thot Buçi. Kam vlla lene babalen. Po s'po shaj gjë unë, po ma po mos po tani të mulesh mua? Ça ke me balen tire thot Melka. O Melke. Po donte të multe mua në TikTok tani. Jo nuk sqarohem me me njerëzit unë çuna. Unë nuk sqarohem me. Kur tjetri do të muli mua, Jo jo muli Elton. Muli se tha ti ke qenë me 70 vetë ngrita unë. Like share njerëz krejt bashkë tek Esa çuna goca. Man mor një avion kush po na i plotëson. Ti mua. O lolla. Të ngrita unë ty tha me presorin. Ç'ne ti mua re? Ku të ngrite mua ti? Unë hyra me ty po. Më more ti i pari po. Më more mua, dakord thash falemnderit. Dhe s'është turp të thuash falemnderit. Ç'lidhje ka falemnderit? Ça të keqe të ka të thuash falemnderit o shok? Ku është problemi? Po të ngrita unë thot. Mua më ngriti koha, më ngriti jeta, më ngriti koha. O Elton 8 12 e kupton ti ça bëj atë shoku? Po dalin tani tiktokra që më kanë ngritur mua. O çuna, e dikush ka ngritur mua. Doni ta dini ju. O çuna. Doni ju me ditë kush e ka ngritur Lungo që i ka dhënë fam që ta pranoj unë. Elton 8 12 Po, Elton 8 12 po, me memet e tij më ka shpërthyer mua. Këtë e pranoj. Unë prap kisha ecur. Po ai më dha një shtytje të madhe. Po jo mua më vjen ti babalja profesori më ngrite ti mua. Mua më ka ngrit shumë famë ka dhënë Elton 8 12 që shpërtheva në meme. Po. Elton karteli memeve, e përshëndesim. Drejt për drejt nga Kolumbia. Më le se heq unë këtë mbeturinën, le, s'ka gjë, le. Lere o kush e se hoqa unë mbeturinën. Edhe thamë sot s'do i sulmojmë. Tani ti Easy King s'po të marr vesh unë. Mba llaqin, s'pun ka mu ça bën llaqi e shok. E para dhe e dyta Easy King. Ti tani të po na bën presione. S'po të marr vesh unë ty vlla, ku e ke hallin? S'po të marr vesh ty unë. S'pun ka mu ça bën llaqi e ça bën kusho e tjetri vlla. A jem të e ziti vlla? Tani të mbaj unë 500 veta këtu se po shahen ha faj imës. Ça thot kjo vlla? I ka dhënë ale rahat. Qa presu, mos ta, mos ta bëni presione ko ato çuna të fortët. Lunga, dëgjoni pak muare çuna. Do u them vetëm dy fjalë. Për ju plera negativa. Lungua në Kolumbi rri, rri me kokat e Kolumbisë. Një. Në Shqipëri Lungo ka lidhje pa pame. Vetëm me telefon, por nuk dua unë çuna. Shkini rahat ju që bëni kartela të fortët. Mos ta bëni per per kot ju ne. Ju që do më kapni mua, u ka punë përpara ju po ta dini. Po rini urt. Ju minj halesh. Rini urt mos u ndjeni. Na lini rahat. Mos bëni mua do më kapni, do u ka punë re. Lul Berish. Jere ka punë Mato, qa, qa duke ty? Ty, Mato Gruta. Qa, qa du, duket veriu, tërë të fort, Allah. U su marrë vesh, Allah. Qa u duket ju se Lungu është i dobët, ju jeni të fort, Allah. A, je me mua, unë me ty, a, okej, Allah, më falë, Allah. Qa bëhet kështu, ere, Allah. Një gra, Allah, na lini rahat.